Ndryshe nga java e kaluar ku në transfertin e luetur në Korç, u mundën nga ekipet e respektive vendase Skënderbeu, këtë javë Vllaznia u 17 dhe ajo u 19 arritën dy fitore të merituara duke mundur respektivisht ekipet e Apolonis u 17 dhe u 19. Ndeshja këto të zhvilluar në stadiumin e Reshit Rusi. Fitoria e 17 vjeçareve të drejtuar nga trajneri Ersi Çaku erdhi pas dy goleve të shënuar nga Smakaj dhe Kaplanaj, duke fiksuar rezultatin 2-0. Unë jam i kënaqur shumë me çurinë e skuadrës. E kam theksuar disa herë tjetër që këta djemë duhet mësojnë të luasin futbol dhe të fitojnë fajlogjik së futbolit. Këto dy neshin e kena ba, si dhe mos këtë sot me në pjesën e dytë, pa mashti se për para kishëm i kundërshtarë për mëndim dhe mi shëgundurë shumë i fort. Sot jam krejt e knaqen me performansin e skuadrës, si dhe mos në ekuilibër që rrit me në fush, edhe po tjetër në fazën e sulmi, sepse dy herë që në kërju me raste, në ata të dyet herë të i qume në rjetë. Me njëherë pas 17 vjeçarve janë përbadhur dy ekipet më të rritura, ato të 19 vjeçarve në një ndeshje që prodhoi 5 gola, 3 në portën e Apolonis dhe 2 të Vllaznis, duke regjistruar fitore në Guçe Blu 3-2. Jo në të në skuadrë fështira, me shumë mund, fitore mja fështira, për momentin besoj që janë rrugë marë, shojë ma bashabash. Ne nevoj me korrigju shumë, ka shumë gjanët që të tullën të të diskutoj me djenë, por normalisht që më knaqë fitore, normalisht që më knaqë ego e dhe dëshira tyne me këthy rezultatin, ja rritme dhe besoj si këta në pluset maja. Në fitoren e Vllaznisë 19, spikati sulmuesi Kevin Dodaj, i cili shënoi 3 gola në këtë ndeshje. Shumë i kënaqën jëmë, se më të ndihmu ekipin, morëmi 3 pikë sot me 3 golet e mi. Kjo jo vetëm falë meje, por edhe falë qunave, se u përkushtun dhe në minut 90, i qënë minut aloj, shumë i lumë. Krahas dy fitoreve të merituara, e rëndësishme për drejtuesit e klubit Kuqe Blu janë elementët cilësorë që po prodhon Akademia e Futbollit Vllaznia.